Ne tani duhet bëjmë jo atë që kemi thënë, po duhet bëjmë edhe më shumë se që kemi thënë. Sepse Shkodra na dha jo një shans, po na dha një besim shumë të fortë. Dhe unë jam i bindur që ky është një besim shumë i fortë që mund të kthehet një kohë jo shumë të gjatë, në një mosbesim shumë të madh, nëse ne nuk kemi lartësinë e kësaj sfide. Unë i bëra një sfidë Shkodrës disa herë, dështova disa herë, këtë herë Shkodra më ka bërë mua dhe në ka bërë ne një sfidë më të madhe se gjitha sfidat që ne i bëm të marrës bashku, kur i kemi thënë, na jep një mundësi, na jep një mundësi, na jep një mundësi. Se ne do bëjmë. Kështu që Shkodra është kryefjala e mandatit që sa po do të nisë pas disa muajsh. Pa diskutim, kjo nuk i heq asgjë angazhimit tim për Durrësin. Durrësi është një potencial strategjik i jashtëzakonshëm për Shqipërinë e 2030-s. Dhe Durrës do të ndërtojmë disa vepra që nuk janë vetëm të Durrësit, janë vepra që i do t'i përkasin ekonomisë, tregtisë, turizmit të rajonit dhe më gjërë. Nas nuk diskutohet që dhe të tjerat me radhë. Pra, për kryebashkiakun e Meritites,